Çfarë mendimi ki dallimin përmes estradës vjetër dhe estradës të re? Estrada vjetër normal u kon Top. ma diçka top, po tash Top, po. Janë shim kejtlo. Janë shim apo janë flis? Janë shim shumë. Janë shim. Janë të Në çfarë mënyre janë shim me Po janë tekstin? shim si me teksti, si me muzikë, si çfarë dush opsioni. Videoklipe po investojnë ka gjithë shumë, po kur se ki një sen që ta pëlqen veshi, jo, s'ko kur far vlere videoklipi. A ka naj artist Kosovës, do me thonë të estradës që i të pyet pëlqen klipi, po jo muzika e tij naj? Ghetto Gjizi, Ghetto Gjizi? Po, videoklipet i ka të mira, po sot unë pëlqy që tash çka u të bo. Pse? A më nëshme mja pak ma shumë detaje? So është ajo më që me shukun. Qysh u kon i mësmi, qysh është i rio, sipas menimit tanë? Po i më që me u kon Pak ma normal farë, edhe, pak ma po, let, normal u se kon pak atëherë u ma kon edhe on. Ma herët u kon edhe ma i ri normal. Po, ka tash sana i ma të ka forta, bo, tash i ka bo 20 vjet edhe do me thonë, Ghetto Gjizi është një rap respekt artist. për këtë Gjizin, shumë Po, artist i respekt, mirë, amo jashtëzakonisht, po do të më lëshu venin trive që janë që tonë ja në venin estradë. trive. Okej. Ngrit në flamurin e bord, mo. Okej, bukur shumë.